Teksa qyteti i Gjirokastrës po regjistron shifrat e larta me të prekur me COVID-19 në pikën turistike të Virojit, u shumtë janë qytetarët e Gjirokastrit, të cilët kanë zgjedhur për të pushuar disa çaste. E megjithatë, siç e shikoni dhe nga pamjet, asnjë prej rregullave të vendosura nga Ministria e Shëndetësisë për të mbrojtur nga COVID-19 nuk respektohet. Kudo qytetarët nuk e mbajnë maskën, një herë asnjë nuk ruhet as distancimi social, duke krijuar të tilla grumbullime. Qyteti i Gjirokastrës prej muajsh është kthyer në vatër të COVID-19. Çdo ditë numri rasteve publikuara nga Ministria e Shëndetësisë është tepër i lartë. Sipas një vëzhgimi të Channel 7 në parkun e Virojit, qytetarët që kanë zgjedhur të kalojnë disa momente pushimi nuk kujdesen për të ruajtur distancën apo të mbajnë maskën, duke rrezikuar përhapjen e virusit COVID-19.